Kadir është një djalë turk i cili arriti të dilte gjallë nga rënojat pas plot 87 orëve. Ai e festoi këtë moment me një gest të veçantë, duke imituar idhullin e tij Mauro Icardi. Kadiri është tifoz i zjarrit i Galatasarayt dhe bashkë me mjekët postoi këtë foto pak orë pasi mbërriti në spital. I menjëhershëm ishte reagimi sulmuesit Argentinas, i cili postoi foton e të riu turk dhe i premtoi atij se do ta takonte shpejt, do i dhuronte fanellën e tij dhe një përqafim. Të shumtë kanë qenë futbollistët nga vende të ndryshme të botës që luajnë në Turqi, të cilët janë solidarizuar me popullin turk në këtë moment të vështirë. Italiani Nicolò Zaniolo, i cili u transferua këto ditë në Turqi te skuadra e Galatasarayt, nuk mundi të luajë asnjë minutë me skuadrën e tij të re, por u angazhua me ekipet e emergjencës duke shpërndar ndihmë dhe ushqime për të dëmtuarit nga tërmeti. Edhe Dries Mertens, i ish sulmues i Napolit, tashmë dhe ai te Galatasaray, ka përveshur mëngët dhe ka lënë mënjan këpucët e futbollit dhe po ndihmon ekipet e emergjencave civile.